Puna e parë që pritet të bëjnë deputatët e kuvendit të Kosovës pas kthimit nga pushimet, do të jetë krijimi një komisioni hetimor për dyshimet rreth kështëpërdorimit të rezervave shtetërore. Inisimin e një komisioni të tillë ka thënë se do ta bëjë grupi parlamentar Lidhjes Demokratike të Kosovës. Shefi i deputetëve të këtij subjekti politik, Arben Gashi, ka thënë se në këtë mënyrë synojnë të evitojnë keqpërdorimet dhe abuzimet eventuale, duke shtuar se është e rëndësishme të dihet edhe për kontratat që janë nënshkruar. Në mbledhjen e parë të sesionit pjeshtor të Parlamentit Republikës, do të kërkoj të formohet një komision hetimor për të evituar keqpërdorimet dhe abuzimet e rezervave të shtetërore. Kështu që, përveç hetimeve penale që duhet t'i bëjë prokuroria e shtetit, ne konsiderojmë se është domosdoshme që të kemi hetime parlamentare për të parë nga afër sajnë proceduralisht dhe procedurat për kështin të rezervat shtetërore. Gashi ka thënë se Ministra Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari duhet të jetë përgjegjësi rreth dyshimeve për rastin e vajit dhe të grurit. Ministria duhet t'i japë llogari për ato që ka ndodhur. Çështja e rezervës shtetërore përfshi grurin e vajit, nuk është vetëm grurin e vajit, as objektin e timit komisionit. Ka muaj që i është bërë pyetje parlamentare ministrës në kuvendin e Republikës dhe kur s'ka dhënë përgjigje. Pra ka muaj që deputetët e kuvendit të Republikës janë interesuar për këtë çështje dhe ministrja në pretekstin e aspektit shtetëror nuk ka dhënë përgjigje. Ndërkohë, shefi i deputetëve të LDK-s ka kritikuar kryeministrin e vendit Albin Kurti, duke e bërë atë përgjergjes që Kosovës i janë vendosur sanksione, derisa ka kërkuar që këto masa ndëshkuese të hiqen me njëherë. Rezultati final i krizave të prodhuara nga kjo sigurisht është Kosova në sanksionin ndërkombëtare që është e papranueshme. Është gabim fatal i kryeministrit Albin Kurti që Kosovën e ka vendosur në sanksione ndërkombëtare. Pra, mendoj që është diçka shumë e rëndë për cilën ai duhet t'i japë përgjegjësi. Gashi ka folur edhe për zëvendës ministrin për komunitet dhe kthem, Radoica Radomiroveç, për çka ka thënë se vendimi i Kurtit për emrimin e tij është i tmerrshëm dhe i papranueshëm, pasi që ai ka qenë pjesëmarrës në luftën e fundit në Kosovë.